U luajtën takimet e javës së 8 të kampionatit kombëtar të futbollit, ku skuadra kampione Tirana, pas fitores së arritur sot në stadiumin Selman Stërmasi 1-0 ndaj Tomorit, shkëputet edhe më tepër nga ndjekset e saj. Golin e vetëm për kryeqytetasit e shënoi si zakonisht Indrit Fortuzi, që kryeson me 16 gola në listën e shënuesve më të mirë. Për këtë javë duhet veçuar fakti që Teuta e Durrësit arrit një fitore të madhe 2-1 brenda në Gjirokastër ndaj shqiponjës tepër të fortë në këtë edicion. Skuadra e Hasan Likës përveç fitores së rëndësishme ngjitet edhe disa shkallë në renditje duke ju afruar Kreut. Një tjetër fitore spikace ishte ajo që arriti Besa ndaj Skënderbeut duke patur për herë të parë në timonin drejtues të mirënjohurin Ramadan Sheu. Vllaznia mund Dinamon 2-0 në Shkodër dhe Shkumbini Flamurtari 1-1 në Peqin. Rezultate barabartë dha edhe përfundimi i ndeshjes Lushnja Bylis 2-2, ku vendësit të pakënaqur nga gjykimi e kanë mbajtur të mbyllur për disa orë në stadium gjyqtarin Bujar Pregja. Apolonia ka mundur Besnitën 3-1 duke patur në formacionin e saj për herë të parë dy futbollistë bullgar. Mbas javës së 8 kryeson skuadra e Tiranës me 21 pikë, e ndjekur nga Dinamo me 16, Vllaznia 15 dhe Bylis 14 pikë.